Përjashtimi të rinjve nga të gjitha taksat në 3 vitet e para të punësimit do të ulë koston e punës dhe do të thith më shumë investimet të huaja, duke dhe ndikim pozitiv kështu në ekonomi. Këshilltari i kryeministit bën me dje efektet e uljes së barës fiskale, e cila ndër të tjera do të rrisë edhe prodhimin vendas. Marrjen përsipër nga buxheti për të paguar detyrimet e sigurimeve shoqërore, shëndetësore, tatimin mbi të ardhurat personale për të rinjë që punësojnë për herë të parë deri në 3 vitet e para. Kjo është edhe një nga nismat më efikase, duke shtuar dhe uljen e kostos së punës. Përjashtimi nga tatimi mbi pagën e punonjësve pagë mujore, 9-30.000 lekë, do të ndikojnë në ekonomi pozitivisht. Këto masa nuk kanë lidhje me periudhën parazgjedhore, por janë pjesë e reformës 8-vjeçare të qeverisë. Pak ditë më parë, qeveria hoqi TVSH-n për pajisjet dhe makineritë për investime. Ndryshimet fiskale konsistojnë në përjashtimin nga taksa e shesht të 215.000 punonjësve të sektorit privat dhe publik, si dhe përjashtimin nga të gjithë taksat e të rinjve që punësojnë për herë të parë.